Prokurori i përgjithshëm Olcian Cela kërkoi nga inspektori i lartë i drejtësisë që të nisë hetimet për tre prokurorë të Dibrës, që janë marrë me dosjen 184 të krimeve zgjedhore. Rifat Kojku, drejtuesi i organit të akuzës në Dibër, Belina Zeneli dhe Johana Mehmetaj, me detyrë prokurore pranë këtij institucioni, dyshohet se kanë bërë shkelje procedurale në ushtrimin e detyrës gjatë hetimit të kësaj çështjeje që trazoi politikën. Në shkresën drejtuar ILD, prokurori thotë se janë konstatuar shkelje individuale të dy prokuroreve Belina Zeneli dhe Gjoana Mekmetaj, pasi dyshohet se kanë zvaritur hetimet si dhe kanë shkelur dispozitat ligjore urdhëruese të kodit të procedurës penale. Po ashtu, Qela i kërkoj ILD që të inspektoj edhe drejtuesin e prokurorisë Rifat Kojku në lidhe me masat e marën nga ANIT për të parandaluar situatën e kryuar në prokurorin e Dibrës. Dosja 184 është një nga qështjet më të ndzehta të shqitblerje së votave në zgjedhje. Ajo kaloi për gjukim pas tre vitesh hetime. Në bankën e të akuzuarve janë Robert Aga, ish shefi komisariatit Dibër, Drini Gjeci, ish drejtori arsimit, Nuri Meda, administratori njësis administrative Tomin dhe Hasan Hoti nga njësia administrative Lur. Mes të akuzuarve ka qenë dhe krye bashkja ku i Dibrës Dionisi Meraj, si edhe shtetasit Imer Lala, Arben Keshi, Bekim Krashi dhe Afri Mikli, por akuzan dhe tyre u pushua për arsye proceduriale.